Abra, një kong nga një vjetë Daudi, një kong shumë presë dhe shumë bukur, kënduar shumë bukur në një artistike. Zero të dofë dhe vej. Ba. Hajde zemra të sotë. Hajde fati. Hajde dhe bi zemra të sotë. Hajde fati. Zemra të nëzëmë, të knërshë gjithë mund. Hojëllë. Ashtë e dikë.